ciot, de călugăr male trima partizan. Tiner, üste cauter, ișe forter, leșe mei german, den male frântera e. Kushe disa herë ke qarë kësaj rrugë e kia. I e mësuar. Ashtu është vërtet. Por kësaj rrallë kam një merak të madhë. Qojmë lajmin e fillimit të sulmit. E që është kjo lufta jonë. Bën vëllezër koke njerës të panjohër më parë. Dhe kupa. Në këto male. Në palës të dimrit. Në të kemi o shokë. Nga Tirana. Nga ta të gjimnazit. Aha. Luftërat nacional qilirimtare janë të ashpra, tepër të pa barabarta. Dhe përveç bive të popullit nuk ka kush i bën tjetër. Po korje në një zonë faret pa njohër, nuk e kuptoj pse erdhe. Barakish? Jo, jo, po a nuk ishtë lebar e i batalioni juaj? Pse erdhe ti? Kishte, po. Unë ngule këmi pari. Më zbara gabim? Jo, mori uruar, jo. Por male duan njerëzit e tyre. Unë ngule këmë më shumë. Ngule këmë më shumë? Pse? Si kur të më thonin mua, del vullnetar për shkollë nuk dilja. Dhe për kursen e të mësuar i të shkronjave, me deturoj komisari. Më urdhëroj duat të themë. Pa tish për mua, nuk dilja vulletar, jo. Edhe shkronjët për 100 vjet nuk i mësoja. Kurse ti pse ke ngullur këm ka shumë, kër nuk i njeh malet? Apo mos ke bërë ndo një gabim për para dhe kështu deshet e laja faj? Jo. Unë ngulla këm sa shtu duhe. Mbase. Kush e di? Mbase kështu duhe. Po mos u mërzit në të thash ndo një gjë. E kam fjallën se në këta ras do t'ishtë më mirë si kur t'ishtë e vëndes. Por ti ke të drejtë. Partizanët janë të gjithë një lojë. Ne jemi shokë dhe fjalla shokive ka pak çdo gjëje. Aqë më mirë që jemi të dy se kjo rrugë në dimër zgjat sa shumë. Dhe kur nuk ese me këgëmbe një laftë të zë gjumi rrugës. Thank you.
Që është, Sander? Shumë bukur kjo. Po, lulebore, do të gjejmë këti? Eco, Gjan, ec. Nuk ka lulebore këtu. Gjuna. Çfarë gjuna? Që s'pas ka lulebore. Mos u mërzit dhe për ka gjë. Lulet e borës duon truhet të ngrohtë. Rriten poshtë pra mburimeve. Nxitoj një qikë tashti. Do dhe shumë të arrim majën? Ja, edhe ca. Pa kur të arrim majën, nuk në mbetet me ullë. Si, s'na mbetet me rrugë? Iq gjë nuk mbetet. Deti. Kështu e kanë këto të uruara. Dalin pa pandehur dhe pa taksin fare. Më dhajnë. Zojtë dy nga dy jetojnë në fole, qajnë qjeline dhe shkojnë si rufe, erdi prili shkriu bora. Maleve, majave bie këmbora, majave, majave bie këmbora, majave. Që këngë? Eri prili shkriu bora. Vësë në vonë shkrinë bora. Hash. Po ti? Ulu. Të na bëj mirë. Ti more fare pak për vete. Hajde, mori uruar. Mua më delë dhe më të pranë. Pastaj në gjep kam edhe copën tjetër.
Do të ndajmë kur të kaptoj majën. Edhe atë kështu ke për të ndarë. Ha, Gjan, ha. Shketi se si e ndajun. Jo. E ham pasaj. Por të këbore, këtu në majtë malit fillon me blegrim, por po është thoneve mbaron me ullurim. Si fillon me blegrim? Po ja kështu, këtu sa njës duket si manari urt, një grusht borësht. Por atje po është thellë në këmbët e malit bëhet sa një gërmadhë, të vretës të paguan, ullurin si uqit në shëndrej. E të mërshme. Ropam e lahtarshme. Lugu një ujqish. Hiqë jo pingën. Që të? Hiqë. Pse nuk thua që ti je zbathur? Do t'jen shqyër t'ashti. Kur unë nisëm akoma mbash. Se gënjen, ti i ke patur të qerra me ko. Je nisur si për dasëm, le vend fare. Atëherë nuk pikonin gjak. Hiqi dhe opingën tjetër. Qa? Hiqi të dyja opingët, thash. Qito? Hiqi. Mbati këto të mijat. Pa ti? Bëj edhe pa to. Nuk i mbath. Mbathi morë të them. Nuk i mbath, pse ti qe, nuk je njëri që te zbathur? Një loj është. E mos andër, një loj është. Njëri jam. Jam mësuar unë të e zbathur. Hajde mbathit është i mosu, bëj si gratë e liga. Nuk i mbath. Mbathi, Gjan, mbathi. Dëgjo mua. Unë kam bërë dhe bëj edhe pato.
bën ashtu. Meri. Meri, unë me këto pingët e tua shkoj deri në Tiranë. Gjithë të dimër, ata jezitet e Hitlerit kujtuan se në Francë si napin. Kur fap ne, u dalim pa pandehur dhe hidhemi në sulm. Do t'i thajmë ne ata si farën e si napit. Do t'i grim si duhanim e mbiqak. Na, do t'i bëjmë, fare do t'i shuhem. A më nërë vesh, Asanër, se shlajmë shpijem ne për batalionin atje në brek të dedit. E ti? Ndaj dola dhe unë vëmetar, korier, si ti. Që të qojmë këtë lajmë të sulmit. Para një jave më vranë baban, paske hak të madh për të marrë. Të gjithë bashkë do e marim hapë. E eqë do të vejë të djelen që vjenë. Do të erë dhe gjaku i Gjermanit lumë. Pse është ka që i fortë kjo njeri? Pse është rritur maleve? Nuk besoj tjetë e gjitha kjo. Ka dhe të tjerë të rritur që banë maleve, por si janë të gjithë si kjo? Mos vallë që është i vuajtur dhe si ky asnjëri tjetër në botë. Mundet. Po që më tha komisari për të? Ullës do kesh një shok të mirë. Për kalavus do kesh komunistin kia. Këtë s'duhet të arroj kur. Kia është i maleve, është i vuajtjeve, është i luftrave. Por kjo është komunist, kjo që qënë lajmin e madhë të sulmit. Dhe unë jam shok i ti. Që fatë për njeri unë të këtë shok të tilë. Këshu i pa që a gjithë jetën shokët, jam njeri me fatë. Do vi pa tjetër dita që dhe unë të jemë si e i. Se edhe kjo njeri është, mishe kockë, shqiptar është, komunist i kjo. Rezik të mbasim rrugën? Jo, rrugën unë e njo dhe natën, po ka rezik të në rëmbes të hia, ose të na qaj në uqrit. Uqrit? Uqrit. Uj ku mjergull dhe? Po, mjergull dhe nasi kjo që po vjen.
Sam. Tek London e kam vetëzuar që ordeshet shkaktohen edhe nga shpërthimet. Nga valjt e shpërthimet. Ku the ke kënduar? Tek hotel Londoni në Vlorë? Jo, tek Jack Londoni. Është një shkrimtar që ka shkruar për borën dhe për njerëz të veriut. Aha. Kam dëgjuar se në malësitë e tropojës bën më ftose në anën tonë. Është e madhe Shqipëria. Ka male shumë. Jo, ai nuk e ka fjalën për malet tona. Ai tregon për vende të tjera më të ftohta. Atje i bëjnë shtëpi për të borë. Jo, more. Hajde, bot, hajde. Mire kam unë kur them se bota është e madhe. Çfarë vendesh e njerëzish nuk kanë të. Ke dëgjuar për Londrën, Kim? Andaj e ka marrë mbi emrin e shkrimtarit. Çfarë the për Radio Londrën? Kam dëgjuar, si s'kam dëgjuar. Është ajo bushtre që na thotë zëvendës komisari se na shan neve partizanët e Shqipërisë. Dhe lëvdon Kopukët e Abas Kopukut. Kësandër, bje mërë të zi pas ka zjedhru e shkimtari. Pa që ka se të regove për borën e barë. Mos kishe shkar gjikundi. Gjithë kjo mirgull. Është e pa besë, Firaunja. Na jo burat i dalim atan. Dhe dëgjo, mos shkëput nga unë. Ti qëmë? Morë të rushkullur, të përbeset e djallit. Kjero unë i në letër! Ma ju grefësha, ma ju grefësha, lëmbët!
Bahu, Gjan, ja sa të arrim të ekstanet. Pa do të ndezim një zgjarë që do të ngrohen edhe gurët. E jo ma ne që kemi misha dhe gjak. Nuk e parë zjarët të tilti që të ngrohen gjakun dhe shpirtin. E jo ma për plagët e uqereve që nuk do në t'ja dish. Por as për ato të Gjermanit. Sander, ma thua një lafë e vërë. Bau, Gjan, bau se kemi kohë të vdesim. Kemi gjitha të luftë për të bërë. Na përrejtëm shokët, dë gjënë vëlla. Ajde, më të lumë të duro dhe ca, që nke tri me shkuar trimave. E që është nasja para teje, i gjë nuk është. Po i këndohet këngë, a do të ta këndo njerë? Mirë, ja të gjoj. Mua s'më lidhi Turqia, jo do më lidhi Italia. E bukur thua? E bukur që t'shkem e të. Por t'u do t'këndohet edhe më bukur. S'më tremb, ora, s'më tremb, mali, e ha ujkun për së gjalli. Ndoro dhe ca. Kështu në ingronim në në duart, kur në ma vjohës eshin nga acari, kur qem të vegjil. Edhe ty ti ka ngronë në njerë nëna. Se një janë nënat. Të dhamë shura. Si ato asë një tjetër në botë. Kjo. A Gjan. Të djelin e parë të shkurtit. I bëj të falë. Vëllai,
shokëve. Gruas. Kujt i bëj të falë? Deti janë shokët. Kështu na tha komandanti. Thank you.
djelen e parë të shkurtit. Fillon sulmi. Shokët, duhet të dinë se të djelën e parë të shkurtit fillon sulmi. U çlirua nga alli që kishi ke qenën, djalë. Shkoni lajmëroni djemt. Ke qenën. Ku janë shokët?
Këtu janë, jeto do t'i shiko që atë keqe, nëna. Këtu janë. Do t'i shiko që atë keqe, nëna. Këtu janë. Të dielën e parë të shkurtit fillon sulmi. Mirë, faleminderit kjo. Shlodhësht. Ai tjetri i gjimnazit. Mbeti tek stanit. Jo, pushkën e partë sulmit, do e shkresh ti. Pas një dimri erë prëndera, rëndi plohot me partizana, krimat e liris u përleshën me Gjerman. Luftrave jo nuk u lodhen, nuk u poshtë në prestu. Biteve gjëlis, mbushur gjokset me liri. Bite me gjëlis, bushur gjokset me linir.